Goxha, goxha gjëra të bukura. Shtam, me bollëk. Po pa humbë shumë kohë, e ftojmë Onartin. Mirëmëngjesi, Onart dhe mirë se na erdhe. Mirë se ju gjeta. Mirëmëngjes, Pëllumb. Mirë se erdhe. A pritove m'u zgju? Pak për emocionet për të shkuar në studio, më bën që të gëzohem dhe të harroja. Të një me, bravo, bre, të ozë. Sa i mirë që qenke more ti kështu, po pse po na flet, shlirohu, pa që është mojë zakonisht. Po kështu flet, more? Kështu flet. Gjeneratat e reja kanë fillu që gramatikën me fut ma shumë në përdorim. Onart, faleminderit shumë që je bashkë me neve edhe me na nda këtë eksperiencën tonde në Turqi, që e ke zënë vendin e tretë për matematikë në Turqi. Në gara Olimpiadën TIMO, apo? A po na tregon emocionet e para kur e fitove që të tretë? Fillimisht mora pjesë në gara TIMO, dhe fitova medaljen e argjend dhe u kualifikova për në finale. Aty kisha emocione sepse ishte hera e parë që do të udhëtoj jashtë vendit. Qysh ke emocioni për me udhëtu jashtë? Ishte, jam gëzu shumë, mhm. kur e kum ni kit lajm, edhe menjëherë ja kum nis me ushtru. Po, edhe kur i tregove prindve? E ke tregu ti prindve? Jo, prindrit më... A prindrit ty? Edhe që kallzoma qysh ke reagu fillimisht, kur ka thonë për shembull babi ose mami, ki me shku qëtu në Turqi, qysh ke reagu? E fillimisht janë kanë të ardhë poshtë, mhm. po edhe pastaj, kur ma ka, ma ka bo babi cak, e i thash, pse? Po, unë tha, e ke zënë vendin e dytë, për në finale në Turqi edhe jam gëzu. Bravo. A i ki bo prindt krenar? Po. Qa të kanë thonë kur, kur ta kanë kumtu lajmin që e ki vendin e dytë? Ka thonë, shumë mirë ke punu edhe gjitha ajo vlera që kena mësu, u konë, na kanë ndihmu. Mhm. Ja ka vlejt. Sigurisht, tash që këtu të kallzu për flamurin e Kosovës, a? Po, qe është, flamuri i Kosovës. Mhm. Tregona tash eksperiencën tënde kur ke shku atje. Fillimisht çka keni bo ditën e parë, sa ditë keni Në ditën e parë, e, kena vizitu qytetin e vjetër që quhet Kaleiçi. Po. Fjala Kaleiçi do të thotë brenda kalasë turqisht. Mm. Karakteristikat e Kaleiçit janë rrugicat e ngushta, po muret e larta dhe ndërtesat e larta që janë ndërtuar nga koha romake, osmane dhe bizantine. Po, a ke dit, a ke dit për këtë kala ma herët? S'ke pasë? Unë e kum pa në Google e kum shiku, u kanë e bukur, por këto artifakte i kum, kum hulumtu. Ki hulumtu për to, vetë i ki zbulu krejt. A të ka tregu dikush? Babi veç m'i ka tregu vendet e unë kum hulumtu edhe kum shiku imazhet. Sa ditë ke qëndru në Turqi, Onar? Në Turqi e kisha vizituar 7, 5 ditë. 5 ditë ke qëndru, prej datës 17 prill deri me 22, apo? Po. Qa të ka lënë përshtypje ma së shumti gjatë qëndrimit? Mas, mas, përshtypje ma së shumti ishin dy vende, që në ditën e parë e vizituam Antalya Aquarium, një nga akuariumet më të mëdha në botë. Kjo akuarium, kjo akuarium ka shumë tema, gjithsej 40 tema. Një nga tematika që pash, ish, ish, ishte, ishin anija të fundosura, piramida e Egjiptit, aeroplan të fundosur gjatë luftës së dytë botërore dhe shumë tema të tjera. Wow. Tash te gara, kur keni fillu garat, qysh Kena fillu në ditën e dytë, kisha emocione, por edhe besim sepse isha përgatitur mirë. Pas testit, ndjesha pak i lodhur, por. Miqësia e re që bëra, më ndihmoi të relaksohem dhe ta shijoj ditën. Çfarë miq ke bo me qenë se po flet për miqësi? Si këta kinez, po kum bo të Nigerisë, të Sri Lankës, të Azerbajxhanit dhe shumë, po ashtu edhe të Kosovës. Kush ke shoku ma i mirë që e bone atje? Ishte një kinez e ka pas emrin Gjeri, si që e kena një, një emision për fëmijë Tom i Gjeri. Mhm. Gjeri e ka pas emrin. E qysh, çka folshe me to, qysh folshe anglisht? Aty e kaloj shumë kohën bashkë. Kinezisht. Jena taku edhe po, po ashtu detyrat e testit. Po kështu qysh keni fol, a keni fol anglisht? Anglisht, anglisht. Anglisht. Ti do me thonë anglishtën e din komplet? Po, komplet. Bravo, sa vjet? Onart? Ato, unë e kam 9 vjet. 9 vjet? Po. E krejt qëto i din? Po, krejt. Edhe kaq rrjedhshëm din me fol? Po. Po më nej rrjedhshëm, se kemi pas nganjëherë disa fmi që Nashta janë step pak prej studios, prej emocioneve, të rafal. Po edhe unë i kum ndjek disa nga emisionet njërën që e kum pa, janë kanë fëmijët e vegjël të të serialit Jeta në Çift. Okej, ah, na bo qefi që na ke këqyrë edhe neve. Po Onarta po na tregon sa pjesëmarrës kanë qenë krejt në këtë garë? Në krejt botën ishin 1500 nxënës gjithsej 35 shtete. Do të thonë në mesin e gjithë këtyre ti e ke zënë vendin e tretë. Po. E kjo plakata këto? Kjo është kupa të cilin e kam marrë, sepse ja, jam dalë më i miri e, e, prej grupit të Kosovës. Ma i miri prej grupit Kosovës? Po. Prej klasave të katërta? Po. Qysh të ka bo me ni kjo që e ke nxonë edhe vendin e parë për Kosovë? Ë, ë, kam pos emocione, ë, Po, edhe jam kon i lumtur. Je kon shumë i lumtur. Edhe tash shpesh i pam edhe këto fotot me flamurin e Kosovës. E, që kjo shoku jem ma i mirë. Që a i keni hala kontaktet? Qa? A i keni kontaktet hala? Po. Tash foli me to në Facebook, me siguri, Instagram. Në WhatsApp. Në WhatsApp, po, ma, mas mirë, bravo. Anglisht, normal. A mendon me shku me vizitu këtë shokun? Një ditë kur të rritna, beso, kur t'i baj 12 a 13 vjet, kam me shku në Kinë. Në Kinë? Kur t'i bën 12-13 vjet? Po. Çka do me lyp atje? Me shku m'i taku me që ke bo? I kum po shumë kinez, se për mu m'pëlqejnë kinez, sepse ka, janë shumë të mençur. Janë shumë të mençur. Po. Veç, as ti hiç s'po ja leshe letë, boll i mençëm. Kush të ka ushtru, Onart? Kam gjetur aplikacione, aty ka pas video që janë bojnë live, po unë s'kum marrë pjesë sepse nuk i ku kuptu letë, kështu që ja kum ushtru me aplikacione, si Khan Academy, Edugain, Anton dhe shumë aplikacione të tjera. Po kush ka qenë personi i parë që të ka shty me mësu matematikën edhe me thy rekorde, siç edhe ke thy ti? Personi i parë ishte babi. Kur kam qenë 3 vjet, mi ka mësuar, ma ka mësuar aritmetike, me plus edhe me minus, mhm. sepse shumë mësimin jam kon i vegjël për të ditur. Ti babin e ki profesor të edukatës fizike, ti vetë matematicien. Masi po e dim qaq mirë matematikën, unë me matematikë nuk është që jam fort fort mas miri, kështu që kisha pas qef m'i marrë do mësime prej teje, a bën? Po, more që ju zhvatë. Që dhe nëse ka bën s'e vrejmë. Po thua, më tregojnë që që tash unë e vi. A pret këto me mu bashkë edhe Lindriti vjen me tabelë. Në ndërkohë, Narta na tregon mësuesi i matematikës në shkollën ku shkon ti, çfarë fjalë ka thonë kur e ke fitu këtë çmim? Ato e kena pas një, e kena pas një lidere, mhm. e ka pas emrin Merita, po. ato na tregojke se ku kena me udhëtu, edhe ku kena me mbajt testin, na tregojke për gjithçka që kena me. Vijueshmëria që shka me shku. Po mësuesi kur e mur vesh e ke nxonë vendin e tretë në botë, çka të ka thonë mësuesi i matematikës? Une zakonisht klasë e kum pas mësus. Se që të edhe kene kur ke Të janë krejt shokët e mi që unë kam prit. Janë konë krenar me ty, po. a? A, sa mirë. Pola rasim kiqina drenas. Me çka po fillojna? Plus minus. Plus minus për ty janë hajgare me siguri. Po, algjebra. Algjebra. Jo, është algjebra. Kështu me ekuacion. Po, po. E. Ose me... Por, ma shpejt telefon. Ma shpejt. Regjia një mamë. Nxjerr në prej situatës. Ja, i bëj alo me shumëzim. Bëj një me shumëzim. Hajde, me sa numra? Me tri. Tri, hajde. Na çove dhe të në afër Lindritit. Tre. Edhe zgjedhim bashkë. Katër. Pjestu me 23. Me shumëzu. Me shumëzu. Hajde të bëna shumëzim. Po. E tashti për me zgjidh këtë detyrë, na e... Kallzoma një trik, kështu ma të shpejt. Se na i bona për shembull 4, 3, Për me bo, për shembull, unë e shumëzoj kështu mirë, na, për shembull, ish një herë, kena, për shembull, me konë 23 që të 374, na ma mirë u konë me ja ndrru venat. Po, po ti pak e qitë 23. E tash për me bo ma shpejt, na zgjedhëm, si për shembull, shpejt qysh e dina na, qysh e dina na shumëzimin me një herë një, po. qashtu e një. Për shembull, 3 herë 4, 12, 2 a një men. 3 herë 7, 21. Këtu e kena 2 men, 3 herë 3, 9, plus 2 bëjnë 11. 1, 1, 2. Tashti ja vazhdojna me dhejqe. Po, po na ja qesu, masi është dhejqe, gjithmonë dhejqe ka një zero. Kështu që e qesu një zero këtu. 2 herë 4, 8. 2 herë 7, 14. 4, a një. Edhe 2 herë 3, bëjnë 6. 6 plus 6, 7. Edhe e shumëzim. Ja, i mbledhëm. 2 po. plus 0 bëjnë 2. 1 plus 8, 9. 1 plus 4, 5, edhe 1 plus 7, 8. Përgjigja është 8, 5, 9, 2. Cake. Ajde. Bravo. E kena pas një rast njoni, nuk dike me zgjedh mirë. Ja pe din, kush. Një figurë e lartë politike, ja pat huq pak në matematikë. Tjetër, çka mujna? Muni me fraksione, për shembull, e kena një rreth. Po, Aq për shembull, çka keni bo jo atje? Atje, më ka ndojë, për shembull, do detyra... Veç del ma kështu? Detyra me logjikë. Që me pa kamera, po? Me logjikë. Tashti, logjika është, si për shembull, me thonë, janë që të është një kufe. Mhm. Janë konë dy kufe, janë konë të trupa, po. me numrat 1, 2, 3, 4, 5, 6 edhe 6. Po. Shto njëse. Tani, na kena me gjetë cili u, u konë numri që kena me marrë dy herë. Mhm. E tashti, kjo këtu, shumat e këto rrethave ka me konë barabartë. Po. Tashti, për me gjetë këto, kena mi bo numrat ma të vogël me numrat ma të madh. Për shembull, kena mi marrë të dej me gjosht janë konë, për më duke, tashti gjosht, e morëm me numrin ne, që na del... Do me thonë numrin e madh me numrin e vogël? Po, me që na del shuma shtatë. Mhm. Edhe e morëm një Do me thonë 6, 1, 7, 5, 2, 7, 3, 4, 7. Po, po tashti, neve, po na vyn shuma me konë në të dy rretha, jo tre. Okej. E tashti, të reshin, kena me bo një, si që që thujna një, dy, tre, veç kena me bo numra... Hajde merr mësim, Borda, hajde. Po, E, e bojna. Ju vëzhgu me kujdes. 6 plus 1, 7, ta një e morëm 7 plus 4 për provojna, që na del 11. E tashti, pe, e kena 7 plus 4, 601 e kena marrë, mhm. edhe kena marrë 4. E tashti na met 5, 2, 3, plus 4 na del 14. Kështu që s'ban, se shuma ku me konë e, e njëjtë. Po, për shembull që shtuna edhe një rreth, ti e ke bo mirë, për shembull, 6 plus 1 bojnë 7. Këtu e veç kena mi marrë shumat e njëjta. Tani, 5 plus 2, 7, apet. Mhm. E marrëm numrin 5, qëtu 2. Qëtu 6, qëtu 1. Edhe në fund e kena 3 plus 4. Veç lidhe pak qëtu. Qashtu, bravo. Që ka 7 shumën. Tre. More, o nartë. Kështë e po, një ndrejtit. Pasha Zotin i mirë jam konë matematikë, kur jam konë shkollë fillore të mesme. Po vrejet, po vrejet. Vrejen atë? Po me algjebër. Edhe o krya. Bravo, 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 bravo për talentin. Për qafi se na ke bo zemrën në mal. Po Nart, njëjtë qysh na ke sjellë ti neve një medalje të bronzt, edhe Prince Cafe është siguru ty me ta jep një dhuratë shumë të lezetshme. Nëse do, mundesh me hap pak me qysh ka ka brenda, nëse do në hap edhe në shpi, qysh ta ndish veten. Në shpi. Po ka qef me befasu ma shumë. Edhe diçka gjithë du me jop një porosi. Hajde. Dini matematikë, nëse dini s'ka lidhje, veç me rëndësi me mësu. Pak a shumë. A ma gjujtë e mu qëto? Edhe diçka se matematika është magjia e krejt botës. Mhm. Sepse gjeometria, gjeometria e lidh se qysh e bojna ndërtesën. Mhm. Pa algjebër nuk mundëm, qaj me e kësi po tham. Sepse algjebra na ndihmon me arkitekturë qysh i zgjidhëm sa metra me konë. Aritmetika me plus, me shumëzim me minus është baza e matematikës, që mundëm mi përdor për kalkulime të parave. Dhe në fund logjika është në jetën reale. Të lumtë, Nart, të lumtë dhe faleminderit për këto këshilla kaq të mira që i dhe për bashkëmoshatarët tu, por edhe për neve. Je i mrekullueshëm, vazhdo me qenë i tillë. E kësi fëmi na vynë seriozisht edhe na bojnë neve krenar, sepse veç kështu shkojnë përpara si rini. Po qashtu duhet. Qashtu duhet, lumtë, o zemrë. E tash pas Nartit vazhdojmë me bllokun e dytë, ku do të ndjekim.